Shohim në këto momente që sapo ka mbërritur kryeministri Edi Rama për të kryer nderimet e tij përpara arkmortit të të ndjerit Servet Pëllumbi. Ja tek vendoset edhe kurora me lule dhe kryhet edhe nderimi përpara arkmortit që qëndron në hollin e teatrit të operas dhe baletit. Është momenti i takimit me familjarët, me djalin e Servet Pëllumbit, Arben Pëllumbin edhe të tjerë të pranishëm, miq dhe të afërm. Është vetëm në fakt nuk është shoqëruar nga bashkëshortja e tij, siç e shohim në këto plane të drejtpërdrejta.